Një mbrëmje plot elegancë, muzikë dhe emocione të veçanta u zhvillua në inaugurimin e konceptit më të ri, Padam by Pire and Ritual Bar. Në një atmosferë moderne, luksoze dhe festive, të ftuarit u mirëpritën me performanca live, tinguj saksofoni, show artistik dhe një eksperiencë gastronomike të kuruar në çdo detaj. Mbrëmja kulmoi me performanca nga këngëtar të njohur, spektakël vizual dhe interpretime instrumentale që e kthyen eventin në një eksperiencë të paharrueshme për të gjithë të pranishmit. Padam by Pire and Ritual Bar prezantoi një koncept të ri lifestyle ku eleganca, muzika dhe atmosfera unike u bashkuan për të krijuar një natë magjike dhe vërtet speciale.